Shqiptarja.com zbulon se kush është personazhi AH që Lirmeta pretendon se ka dërguar dhe pritur emaile anonim për ekzistencën e një dosje të tij si bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Ai ishte Altin Hoxha, aktualisht antari i autoritetit të dosjeve dhe më parë ishte zyrtar i lartë i shërbimit sekret. Në një tjetër reagim në lidhje me abuzimet në media për evazion fiskal, kryeministri Edi Rama thotë se denoncimet janë bërë nga tatimet, por prokuroria flëmbi dosjet dhe mediat ndërkohë vazhdojnë të prodhojnë kundër qeverisë lajme të rreme, akuza të mëdha, muhabete të dhëurish nga urrejtja. Enti Rregullator i Energjisë kërkon fashën mbi 800 kW, por do të jetë qeveria ajo që do të vendosë se kur do të hyjë në fuqi. Ministria e Infrastrukturës sqaron se ky vendim do të merret 10 ditën e parë të nëntorit, në varësi edhe të situatës hidrike. Ishkuar Bashkisë së Lezhës Fran Froka ju dënua nga gjykata apelit në Shkodër me 3 vite burgim për akuzën e shpërdorimit të detyrës për dosjen e tjetërsimit të pronave në zonën e njohur si Rana Hedhu në Shëngjin. Në Divjak po prodhojnë futa ekzotike të cilat tashmë kanë hyrë në treg. Fermeri Irakli Shkoza që nisi edhe kultivimin si eksperiment, thosë se klima është mjaft e përshtatshme për rritjen e tyre dhe çmimi i leverdisshëm. Shtëpia kryetare së dhomës të përfaqësuesve në SBA Nancy Pelosi është sulmuar nga një agresor, i cili plagosi me armë zjarri bashortin e saj 82 vjeçar Paul Pelosi, aktualisht jashtë rrezikut për jetën i shtruar në spital. Ylli i kinematografisë italiane Emanuel Arcuri rrëfen për Report Televizion, xhirimet në Tiranë dhe gjatë premierës së filmit Kthetrat e Shqiponjës, aktori flet për Shqipërinë, të binin që dëshiron të ndjeki gjurmët e saj dhe kurorëzimin e dashurisë disa vjeçare me Giovanni di Gianfrancesco.